Përmend nënën. Ja, nuk mundesh me i thonë. Mos më përmend nënën. Nëna ka Mos më përmend nënën. Koze Po pse i hin lluga? Era bre? e aroma Jo. më e mirë është nënës time. Mos e hi lluga, Nuk kam bre. nevojë me Nona qita jote? zar. Mos e hi. Bro, Aroma e pse nënës di time. era i mama jote? Unë nona nuk e jote? kam Pse me ti e di facë era? me cullaka me Çfarë? popore. Bro, Kam me halal. Pse ti e di era i nona jote? Nane motër. Bjes të aty kishte që e bën me OnlyFans, pare, Edhe- nuk po thotë që. Bro, bro, ti je pak kurioz. Ti je pak incest. Incest, bro. Mo të s'ke në TikTok me reklamu. Kush? Nona jote? Sena, ti, a, Qa? kujdes. Kujdes era e parë dhe e fundit. Kujdes era e parë dhe e fundit, ja keni? Kujdes, Qa? kujdes. Ti tha. Kujdes era e parë e fundit, po them. Kujdes! Aha, Kujdes! aha, oh. No. Mos u mirzit me këtë Kujdes. legzi. Këtë legin se eksplod. Kujdes se shkon për shtëpisë për më njerë penalizojnë. Kujdes! Mos më thuj non. Kujdes! Marrë qoftë. Di që shpo të marrë këtu, Pepe faqe kjo shtëpi. zezë, ha? Marrë. Ri urt. Mos ma Nonën ruj. teme mos ma përmend Mos kur. ma ruj. Mos ma përmend nonën. Ja, nuk mundesh me i thonë. Mos ma përmend nonën. Nonna ka... Mos ma përmend nonën. Cos'è che ho detto? Io ho de- cos'è che ho detto? Mos ma përmend nonën kur. Nonne Mare motër ho qoftë. detto. Mos ma përmend. Si, si. Na muna me bo çka dush. Prit, prit klarifikimi. Mos ma përmend. Prit klarifikimi. Mos ma përmend nonën kur. Prit. Kur? Prit klarifikim. Qa ke? Qa ke? Kur mos ma Qa përmend ke? nonën? Qa A kini? Se nona jeme vun për Prit, nuk më intereson fare. Marre qoftë. Fare nuk më intereson. Marre. Unë kam kërku falje. Cos'è che ho detto? Po. Klodi? Kërku unë falje, do të kërkoj derisa jetoj falje. Aspetta. Po veç kur kërkon falje, nuk quhesh tana me bu Po. pas 2-3 dite. Nëse e bëj edhe një herë, nëse e bëj edhe një herë, jam njeri më i poshtër botë. Më i poshtër botë. Pa, për Unë nuk Qyre kuptova. Loni, më i poshtër botë. Kanë thonë diçka opinionista aty. Ka Jam më i stravesh, poshtër nuk Shumë boni kuptova. gabim që e boni, se mas pak i Bro, gabim Më i nuk poshtër botë. kuptova. Po, Ndoshta ti Unë se nuk kupton, po kuptova. ndoshta natën çaj që kum thon ty. What the A i fuck, kupton? unë nuk Se zemrën teme kuptova. ti s'ma din. Çani ditën i përsërit Jo, jo, prap fjalët e dëgjoj, njëjta dhe mi nëse- thonë Nuk jo, kuptova, o a- vlla. po, nuk O, është rregull kjo. Gjim, Nuk jam as unë pak nuk është dakord rregull. me çata që kuptova këtë Jo, jo, Mos jo, ma se përmend s'u kurtoj asnjë pikë. E Qa pranoj. ti fo?